20 maj është një ditë e veçantë për të gjithë fëmijët jetim të Shqipërisë. Një ditë ku ndoshta pa kush e di dhe pa kush ka menduar të bëjë diçka për këtë kategori fëmijësh. Kjo është dita kombëtare e fëmijëve jetim, dita atyre që rrallu gëzon shpirti, rrallu qesh buza, shumë rrallë ndjej një dorë të ngrohtë mbi supet e njoma. Në kuadër të aktiviteteve të zhvilluara për këtë ditë u organizua nga shoqata Shpresa e Jetimëve në Pallatin e Kulturës Aleksandër Mojsiu, një aktivitet me temë Bëhu pjesë jona për një ditë. Aktiviteti i organizuar sot në kuadër të ditës kombëtare të fëmijëve jetim konsiston në dhënien e mesazheve dhe sensibilizimin e mbar shoqërisë që të integrojmë këto fëmijë dhe të jenë të barabartë midis barabartëve. Mendoj se kjo ditë duhet që të sjellë në vëmendjen e gjithë figurave publike apo qytetare të gjithë qytetit ton që është vërtet e rëndësishme që të kthejmë syt pak tek këta fëmijë të mbetur në harres. Në Durrës numri i fëmijëve jetim arrin në 200. Organizimi i këtyre aktiviteteve shërben si një apel, ku të gjithë ne duhet i kthejmë syt nga ky komunitet i cili do më shumë ngrohtësi, kujdes dhe më shumë mbështetje. Grilat e jetës me shpirtësi u fortësuan dhe mëshirë për një krijesë i unë nuk treguan, familjes kam e vetme kam mbetur, shpirti si sheqeri në ujë më është të tretur, armiku jetës ime ishte nëntori, ku prindërit e mi me vete i mori, tani mbeta në vetmi e tronditur, nga kthetrat e jetës së papritur. Para jetës ime u fortësuan grilat, kushtë të përkujdeset për neve jetimat, më herët e kisha unë e më shpëtim, tani më ndëruar, më të rasë më shpëtim.